Zoti kryetar, koleg deputet, sot është një moment solemn që duhet na bëj gjithën bashk, ne që jemi në këtë sall, por edhe ata që e ndjekin këtë seancë nga media, sepse ne gjithë bashku sot jo vetëm po kërkojmë çeljen një orë më parë të bisedimit për ndarësim mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, por edhe po shprehim mbështetjen e qartë për këtë proces, sikundër përmes së rezolute, po i përcaktojmë vetes disa detyra shtëpie. Prandaj mendoj që i gjithë debati politik dhe publik për rezolutën e Bundestagut Gjerman për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut është disi artificial. Është artificial për disa arsye. E para, s'duhet na vi surprizë, Gjermania është një partner i ndershëm, kritik i drejtë, ka mbajtur të njëjtin qëndrim në rastin e krizës greke dhe krizës në Eurozonë, duke qenë se është një vend që mban peshën kryesore në BE. Është një vend që për herë të parë në procesin e zgjerimit e formalizoi këtë procedurë me Serbinë, ku i kërkoi edhe vendeve të tjera anëtare të Bashkimit Evropian që bisedimet për Serbinë të nisin nga kapitulli 35, thënë shkoqur nga detyrimet që ka Serbia në raport me Kosovën. Është vendi që ka investuar më shumë për procesin e zgjerimit dhe në Ballkanin Perëndimor, qoftë në kuptimin politik apo ekonomik të fjalës. Nuk do të gjejmë një vend tjetër që ka një analizë molekulare, Bundestag, Kancelari, Ministri i Jashtëm, biznese gjermane, shoqëria civile gjermane. Dhe në këtë kontekst, pavarësisht në rast se flasim për kushte, në rast se flasim për kritere, për detyra shtëpie, për plan pune, besoj se si shqiptarët mirë që jemi, gjithë duhet të flasim për nevojën për të rritur standardet në jetën e përditshme dhe për t'i dhënë diçka të prekshme qytetarëve të zakonshëm këtij vendi. Prandaj është absurde e gjithë lufta politike që vjen sidomos nga opozita jo parlamentare, e cila kërkon të legjitimoj kauzën e saj përmes disa detyrave të shtëpisë që na i përcakton Bundestagu Gjerman, që në finale nuk janë detyra shtëpie thjesht vetëm për Shqipërinë, por është edhe via sjelljes që një parlament demokratik i përcakton qeverisë nga edhe ka marrë besimin. Zdyti, dua sot ndaj me secilin për jush dhe me secilin për atyre njerëzve që kanë kontribuar për këtë rezolut një eksperiencë timen personale. Një eksperiencë timen personale që nga bankat e shkollës, më pas si në punë civil, si aktivist i shoqërisë civile, si konsulent, si kryetari i Komisionit Integrimit Evropian, si ministër jashtëm, pra fatim ka sjellë që ta shoh këtë proces nga kënde të ndryshme të tryezës, të takoj shumë e shumë njerëz niveleve të ndryshme në të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe leksioni numër 1 që kam nxjerr gjithmonë ka qenë që për këtë proces në mënyrë që të përparojmë ne na duhet konsensus kombëtar. Ne na duhet konsensus kombëtar sepse për fat keq kur shohim gjithë historikun tonë këtë proces, ne kemi notuar kundër rrymës gjithë ata që bëjnë not, jo vetëm kampion të notit, po edhe ne që jemi amator, e kuptojmë që të notosh kundër rrymës nuk ke dot suksesin që ti pret dhe meriton. Dhe kjo është arsyeja që kam propozuar një pak kombëtar për Europën. Një pak kombëtar për Europën që secili bën detyrat që i takon. Nuk diskutohet, barën kryesore në këtë proces e ka qeveria, po përgjegjësia është e përbashkët. Askush s'mund të fërkojë barkun në rast se disa angazhimet përbashkëta nuk zbatohen. Bie fjala reforma zgjedhore, ka një vit e gjysmë që është në tryezën tonë të bisedimeve. Por në rast se zgjedhet që të lësh parlamentin, siç është rasti sot i PD-s apo i LSI-s, nuk mund të gafurësh dhe të kërkosh që kjo gjë duhet ishte bërë. Sepse ne kemi adoptuar një qasje gjithë përfshirëse për t'i përfshirë të gjithë aktorët politikë në këtë proces. Prandaj, kur flasë për pakt për Europën, ne kemi nevoj për të përcaktuar zbashku themelet e shtëpisë. Ne kemi nevoj për të përcaktuar me planin konkret punës, ato burime njërzore, financiare, ato ligje që duham të bëjmë për dekadën e ardhshme, në mënyrë që pavarësisht situatës politike, pavarësisht se kush e qeverisë vendin, këto institucionet konsiderohen, këto pakte, këto dokumentet konsiderohen si investim për gjeneratën e re, investim për Shqipërinë Evropiane. Ne duhet kemi guxim pra për të projektuar të ardhmen tonë, të ardhmen e gjeneratës tjetër, siç baballarët e Europës sotshme e projektuan Europën 50-60 vite më parë.
pa pasur ankthin që mund mos marrim përfitimet nga ky proces. Duke qenë edhe të vetëdijshëm që secili prej nesh mund të lëri karrierën politike në këtë proces, por duke guxuar për ato reforma të cilat janë të domosdoshme për vendin. Dëgjova këtu që ne analizojmë Gjermaninë, Francën, Hollandën, Greqinë, tjetrin tjetër. Janë gjitha diskutime legjitime, nuk diskutohet. Janë shqetësime që vijnë nga vende anëtare të BE-s. Një pjesë kanë shqetësime të tyre të brendshme që s'kan lidhje fare me Shqipërinë. Çështja themelore në këtë proces është ku jemi ne? Si e projektojmë ne Shqipërinë e gjeneratës tjetër? Sepse një gjeneratë 30 vjeçare iku nga rënja e murit Berlinit dhe sot ne ende s'kemi filluar procesin e bisedimit për antarësim. Kush thot që ne humbëm një shans vetëm 95-96, si që kam thënë edhe unë para pak kosh, thjesht nuk të regon të vërtetën, sepse ne të njëtin shans kemi humbër në 2001, jemi vëndi që kemi qëndruar 3 vjetë rjesht për të negociuar marveshën e stabilizim asocimit, jemi vëndi që kemi qëndruar 10 vjetë në pritje nga momenti i aplikimit për antarësim në bashkimin Europian, jemi vëndi që nuk ne andarë për 30 vjetë për fatin ton të keqë, qështjet e reformës zjedhore apo reformës në drejtësi. Tani, ne duam që të hapim një kapitull zhvillimor, t'i kërkojmë bashkimit Europian që krahas reformave në fushën e sundimit të drejtës, është shumë e rëndësishme që ky vend, ky rajon, të zhvillohet duke pasur akses në radhë parë tek fondet e infrastrukturës, tek politikat e koezionit, për të ndryshuar faqen dhe perspektivën për gjeneratën e re. Një 30 vjeç sot pyet pse ai është në pozitë ndryshme nga një 30 vjeçar në Bullgari. Një student sot më pyet pse unë nuk kam të njëjta drejta si studentin në Rumani. Nuk po flas për Polonin, nuk po flas për vendet baltike sepse kanë një traditë shumë më të pasur se ne. Atëherë, si do të adresojmë ne çështjen e mundësisë të barabartë për gjeneratën e re? Do të adresojmë duke punuar së bashku dhe duke përcaktuar së bashku se cilat do të jenë themelet e kësaj shtëpie. Më pas për orën ditë, se cili ka shijen e vet. Jemi ne në pushtet, kemi fokus qendrën e majt. Vini ju nesër në pushtet, keni fokus qendrën e djathtë. Por shtëpia, themelet janë përbashkëta. Dhe kjo është sfida kryesore që ne duhet të adresojmë. Dhe me këtë rezolut, shpresoj që ne të kemi hedhur një hap për sa i përket detyrave që duhet kemi ne që të ushtrojmë si kuvend. Sepse në momentin që do të hapim bisedimet për antarësim, roli on kontrollues mbi qyrës dhe dera hapur komunikimi për shoqërinë civile dhe biznesit do të jetë i pa zëvendësueshëm. Faleminderit.